Çünkü şeyi ka doktor aşağı aşağıları. Forma me lopa, me lopa, shumë lopa ka, ti po bëjnë tomë. Super, super, super. Cëllë po dan, cëllë po dan, dy ngjyra e kini. Dash verm, dash katër, dash saret. S'po merë vesh vëllai. Sa dollar, sa dollar? Nimi euro, nimi euro. Përshëndetje. Përshëndetje. Hajde shokem, hajde shokem. Sa është në fund? Ka dalë vesh pak, se është të provu ky zot një apo e po nisaj mo. Ni çaj, ni çaj, çaj. Cappuccino. Kapuçka? Kapuçka. Ale, okej. Prevlodhe më që një minutë. Prevlodhe më që një minutë. Kush ka qëti? Kush ka qëti? Një minizëm ka qëmë për këtë. So pare? Hade, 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 një mjerë. Një mjerë 200 euro. Një mjerë 200 euro. Unë një mjerë 300 po japi, së përdojnë. Përdojnë një mjerë 300. Ja, ja, së bon. Sa është, baba jem ka atë hotel me 8 yla. 1500 euro meri shokem. Ti më se janë shesë se kënë njerë. Paso, po, që 2000 euro unë po japis. 2000 euro, hajde, hajde, që shokë. Shokem, a më në muaj. Që vritë qëfar parfemi? Më dole njerë të zë kërë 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 e këllo. Chanel 5 parfemi. O, sa mirë, sa mirë. Që majri, o modeli, majri. Të defrimi, apë dini ku një orë. Po, e, hajde, hajde. Speciali mo për si të lefë me blenë. Se shëtë një po mushet ma. 2 euro, pa ku këllo, A do me të shkuj qekin bjerë pasportën? Unë e blej për 2 milion. 2 milion? Qitë të pare? Aaa, 2 milion, 2 milion, 2 milion. Iqë, iqë, s'po du, ja, unë e po du me blej, ja. Ane, ane, që ja, ja, ja. Dhe që mu më mi më mashit mu. Ja, ja, ja. Kale të kaj telefoni herë, jo? Zdonë, unë njo për veti, për njo djali Agja. Ja, ja, mu mu. Djali Agja, jo, baba jem ka... Kroti, e që kjo la 2 milion, ollo? Farma lopave. Krejt duçani, sa pare? Po bishë të gjëtrimi, qëtë telefonat në tri, mërë. Baba jem ka hotel dhe 8 yla pre Saudi Arabie. Jo, jo, kam konë unë Istanbul, ati e shumë ketë. Unë në pijë, qaj, s'ka dhe ka dalje. Kapuqino, kapuqino. 3 njëra. Ma e plosë s'ka më konë tri. 3 njëra, të babunke. Zbonë, unë e përdu me ble. Komplet, komplet. Qiti, putia, bjere garancia. Jo, jo, unë e matë. Ja, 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 s'ka, s'ka ti, ja, që të bënë, u kry puna, u kry. O, no, kam e jam shetë, o. Kam e jam shetë. O, bishop të primit, për krejt kohë venë, dhe shdoknë, ju presim.